e po ta dhe një fjali. Problemi i letrës Blinkenit janë detyrat janë çarlizatuar me nenje, por është edhe një problem tjetër, që qeveria Kurti, besoj edhe krenohen këtë rast, nuk pajtohen me mu. Janë zotimet që dalin nga marrëveshja Washingtonit, cilat administrata Biden ka hanë 100% duhet mu zbatu. Dhe këto, po si kur Prishtin vesh në lesh, që thujnë të na qeveria dhe nuk po dënë me zbatu. Por, ka më u detyru me zbatu. E që atëherë vim në situatën që shpithu Amerikës, apo i thu po ajo, nëse i thu jo, që atëherë punimet ka me kanuni një referin e Amerika, Amerika, dhe i herë. Dhe nëse një qaj referin e dhe, dhije që i qeveria bjen, zoti Shala. E që a buhet kur bjen? Vjen Albin Kurti. Që zbohet, vazhdojnë njëta. A vjen Albin Kurti, pra? Kush po thot nëse dy herë i thojnë Amerikanë zbën, e po t'jen të në herë haroj, shqipi të fëtëjevi të kushtonë. Përsa pasifnuen, a ditë që si thojnë? E, regjistruen të fëtëjevi që ajë të zunë. E regjistruen që ajë të zunë. Shkruin atë të fëtëjevi të kushtonë. Sa bush e shkru? Qka me shkru? Shkruje që nëse thuet jo Blinkenit, përkasisht vendimeve Amerikës në kuptimin vendimeve të shtetarëve, të mlaj, dije që qeveria bjenë. E nëse a vjen, a zvjen, ta shënoja që ty dohëtën që a këtë thonë. Po thu, që ashtu është Amerika o shtetë gangster, si të thëtë po ti se ngën, a e vetë më shënë më onë bërtha bërë. Jo, nuk e ashti po e thunë, Amerika o shtetë. Jo, bra, Alir, bërë nuk bërë këtë bërë. Krenar, krenar. Jo, bra, ajo shtetë normal, o Alir. Shiko, më falë, falë, falë. Ato ta dhe më në shambull, që shku funcionan Amerika, prit krenar. Në Eskobari, në Podgoricë, të Republika Molitëzi, qeveri si onë pushtet që e ka shumicën, i ka tisë banë. Sko, po se sko qeveri. Po, sko qeveri, që është sko qeveri? E ka, e ka, e ka, e ka, e vishpak, vishpak, e ka upë shumicën, e ka mug, e ka upë shumicën, se një partijin qeveri u largu, e ka upë shumicën, për që ata ty qëtë të shumë suporit, fronti demokratik, që partija për sërbe që është tha anti-NATO dhe anti-Kosovë, nuk mundet me qeveris me venin, pi, që është të rohë me të fronë dhe të shumir, nuk mundet me qeveris me venin një partije cilë është e patë e gjushme.